Të dukurit bukur ka shumë rëndësi, e sidomos për femrat. E pjesë pandare e bukurisë së një femre janë dhe thonjtë e rregulluar bukur. Sot ne ofrohen shumë mundësi për të trajtuar dhe zbukuruar thonjët, pasi ekzistojnë mjaft studio zbukurimi që ofrojnë shërbimet e tilla. Një ndër to është edhe qendra estetike dhe dermatologjike Estetika, e cila ofron shumë shërbime dhe teknika të rregullimit të thonjëve. Është estetja e pokesaj qendre Amire Gashi, e cila tash e sa ko e ushtron këtë profesion mjaft të dashur për të. Ajo na ofroi mundësinë të njihemi me të gjitha shërbimet e thonjëve që qendra estetika ofron për klientët. Në qendrën tonë estetike bëjmë gjellin e thojve, mbushin e thojve me gel dhe përdorim produktin shellak. Mbjellja e thojve është zgjatja e thojve që bëhet me tipsa. Mbushja e thojve me gel bëhet me gel. Edhe shellak është një produkt i cili përdoret këtu te na, është produkt i cili ti shëron thojt, aplikohet pa gryrje dhe largohet pa gryrje. Ndihmon zgjatjen e thojve edhe rritjen e thojve sa më shpejt. Ajo e veçoi teknikën e rregullimit të thonjëve me shellac, si teknika më e mirë dhe më e shëndetshme për t'u bërë, gjë të cilën si estete, ajo ju rekomandon gjithë klienteve të saj. Ne në qendrën tonë ja rekomandoj ma shumë produktin shellac, për arsye që është ma i shëndetshëm, dhe që ndron në thoj 2-3 javë, është i paraponë. Ajo është shumë ma i shëndetshëm për arsye që aplikohet, largohet pa gryrje, bazën e ka ushqyse dhe nuk t'i damtojnë thojt. Këtu të na ma shumë e lipin gelen, se është produkt i cili njojmë të gjithë, po në momentin që na ju tregojmë për produktin shellac, atëherë e vojnë shellacun edhe tonë kohën përdorin produktin shellac. Shellac është një teknologji e patentuar e cila kombinon lehtësinë e shkëlqimit me performancën e gelit. Asnjë produkt tjetër në treg nuk mund të siguroj që mund të qëndroj deri në 14 ditë në thonjë, me shkëlqim sikur të pasqyrës, kozgjatje zero përtharje dhe pa dëmtime të thonjëve. Produkti shellac nuk përmban kemikale të rrezikshme. Amirja nuk la pa përmendur edhe trendin e rregullimit të thonjëve për këtë sezon, për format, ngjyrat dhe dekorimet, që preferohen më shumë në prag të festave të fundvitit. Tash më shumë janë ngjyrat e mbëllta, si kaltërt e mbëllt, gjelbërt e mbëllt, vjollcë e mbëllt, zeza si gjithmonë, dhe mbretresha ngjyra vështë kuqja. Zakonisht edhe ngjyrat nudë, si ngjyra lëkurës. Në thojtë e gjatë, zakonisht e kërkojnë formën ovale ose kërkojnë formën ma me maje, ndërsa në thojtë e shkurt, në thojtë e vetë natural, gjithmoni kërkojnë format katrore për arsye se do kërkojnë ma natural dhe ma bukur, ma pastë. Zakonisht nuk kërkojnë shumë dizajne, vetëm për nëj rast që ka nëj fejtë diçka, tash që jemi ofër festa fund vitet, lypin shumë dizajne si fluskat e borës, naj kurdel, gurë, zidza, gjithë shka që do kënë thëjtë sa marën dhe ma bukë. Ajo kishte vendosur që për ne të aplikoj mbjellje në thonjëve, duke na rëfyër gjithë procedurat e mbjelljes e tyre. Sot masi klientja jam i ka thëjt e shkurt, ko me bu mbjellje në thojve, me na ngjyrt kuqe edhe na dizajn diçka për festat e fund vitit. Hapi parë është pastrimi kutikulave, ma ndej vazhdoj me aplikimin e tipsave. Tash përfundua me pastrimin e kutikulave dhe hapi dytë është vendosja e tipsave.
Pas i vendosëm tipsat dhe i përmësua, tash vazhdojmë me aplikimin e gelit. Tash vazhdojmë aplikimin e ngjyrës dhe aplikimin e dizajneve. Me qenë se jemi në prag të festave të fund vitit, Amiria vendosi që të na sjell këtë atmosferë festive edhe përmes dekorimeve të cilat ajo i aplikoi në thonjë. Detajet të bukura mbi thonjet plot shkëlqim na ofruan dhe më tepër ngrohtësinë festive të dhjetorit. Dhe pra, ky është rezultati i mbjelljes dhe dekorimit të thonjeve me figura festive. Më qenë se festat e fund vitit tashmë kanë ofruar, ne urojmë që sa do pak ju kemi ndihmuar në përzgjedhjen e detajeve dhe dekorimit të thonjeve.